Sot të provojmë një tjetër produkt për me bë pastrimin e thellë të fytyrës në shtëpi, që me t'i hek tana pikat e zeza dhe me kamerë. Kështu që kush është gati me pa procesin dhe kush e gjen satisfying, atëherë e keni këtë video. Po, boll që me hek, jam shumë kurioze. Ah, deka. Ah. Të ta njerëz që i kanë siklet të gjanat, lutem bani skip, ma mirë se sa me pas hateful comments, kot apo sa është pifun e tjerë tjerë, mu më pëlqejnë shumë i pat e tjerë, që thash, "Okay, do e bëj video." Por e ta man të zbutuna, du me e ba prap. Mos me venër i këtë bunkerin. Look face, kë është. Këtu është kamera. Oh, nice. Kjo punën e ka bë shumë mirë për faktin që unë kam një javë që e kam pa pastrimin, tash huna ndihet super e butë. Kështu që kjo është arsye pse ka nxjerr kaq pak, por imagjinoni ju që mund të keni shekull pa bë. Wow. Produktin e gjeni te Honey Bee, bani follow se nuk i dihet, ndoshta ban një ofertë.